Përshëndetje të gjithëve, unë jam Enida Ndoci dhe do jemi së bashku në këtë hapësirë të intervistës. Në fakt do të flasim sot për një ndër çështjet më kryesore të përditshmërisë tonë, pikërisht për veshjet dhe trendet më të fundit. Çfarë pëlqejnë më së shumti shqiptarët? Do ndjekim disa nga këto intervista, më pas do rikthehemi në studio me një të ftuar special. Të pëlqen të vishesh fashion? Po. Sportiv, po. Çfarë do të pëlqente më tepër të vishje në një mbrëmje të rëndësishme? Smoking, zakonisht. Që se është mbrëmje e rëndësishme, qelje verdis. Përpiqesh të kesh një veshje që ti të ndihesh rehat apo do që të ndjekësh modën? Shpjego fare. Jo, zakonisht mu me bënona, sepse e kam stiliste dhe e kam rehat nga kjo pjesë. Nuk kam naze, në çfarë dëshiroj e bëj. Pak, po jo shumë që t'jem gjithkohën që do vesh. Sa i përket të mbrëmjeve në evente? Po, ato po, pastaj kur është një event apo për të dalë tamam edhe mundohemi pak më shumë. Mundohesh që të ndjekësh të veshësh një firmë të njohur apo? Po, besoj se po. Mendoj që po. Çfarë them unë gjatë gjykos sportiv kam qenë. Po e dëshiroj edhe një gjë shumë komod. S'ka ndonjë gjë të keqe. Moda për mua është më mirë serioze, vishesh me të zezë. Kupton se janë ca që jo tuta, jo kështu, po ashtu. Mos më pëlqejnë as pak këto gjëra. Po flokët sa kohë të marrin për t'i rregulluar? Se meshkujt kujdesen, tashmë ka ndryshuar tradita. Për shembull dua 10 minuta. 10 minuta? Po. Për të rregulluar flokët. Pastaj për veshjen, e mendon që në darkë apo? Jo, hap dollapin. Edhe nuk di çfarë të vesh, e kupton se aq shumë ka, me ta di dhe vet. Për mua është më mirë të ndihem mirë. Po moda vjen e ikën. E ndjek si gjithë tjerët. Në raste ceremoniale, ju kërkoni që të blini firma, mallë cilësor, apo më mirë t'jeni rehat me veten tuaj? Po ma domenja firma më, t'jenë sa më cilësore, sa më të mira, ndjem dhe më rehat. Çfarë mund t'jepni një mesazh për të rinjt ose Po të vishen sa më rehat, më që të den gjona që ndjen sa më rehat, jo të gjimojnë që den sa më shtrenjta. Unë kryesisht këmisha vesh, sa më thjesht, sa më rehat, sa më komod. Është me stil, në rast maturë ose një festë diçka e serioze, të veshje pak klasike, pak shik, nuk ka rëndësi marka. Për mendimin tim Shqipëria është një vend që nuk ka modën e vet. po për ty më shumë është e rëndësishëm stili apo moda? Stili. Zonja dhe zotëri, kemi ndjekur një pjesë të preferencave të shqiptarëve, ndërkohë siç lançuam edhe në fillim të këtij edicioni, kam sot të ftuar Alban Lekën, administrator të një prej markave të certifikuara tashmë në Shqipëri, Reiman. Mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se gjeta. Zoti Leka, cilat janë trendet më të fundit të veshjeve, kryesisht tek meshkujt shqiptar? Atëherë për sa i përket trendeve më të fundit, kryesisht ne jemi në stilin e verës, pëlqejnë më shumë ngjyrat e ndezura, kostumet me ngjyra, sikur se ato janë më të përshtatshme edhe kombinohen më thjesht. Pra, këto janë kryesisht ata që janë edhe më të preferuar, që kërkon më së shumti tek marka juaj? Pjesa më e madhe pëlqejnë të thjeshtën dhe siç e theksova më përpara që të kombinohen thjesht. Le të flasim pak për atë target, pra grup mosh, të cilët janë nga periudha 20 deri 25 vjeç, ndoshta por edhe më shumë. Sa të edukuar janë për të ndjekur trendet më të fundit të veshjes, duke qenë se rinjia janë ata që frekuentojnë më shumë këto marka të njohura, le të themi. Të them të drejtën, në kohët e fundit pjesa 95% e shqiptarëve pothuajse e preferojnë kostumin, qoftë edhe në përditshmëri, në për zgjuar për gjëra, por madje edhe në për eventet veçanta siç janë ceremonitë dhe mbrëmjet goxha, domethënë përdoren. Po kryesisht përdoren ngjyrat që janë më dominuese, e zeza dhe bluja. Cila është grup mosha që është më kërkuese? Po të them të drejtën, tani duke qenë se ne konsiderohemi si biznes me rrezikshmëri të lartë, këto për momentin janë të bllokuara dhe pothuajse duke filluar nga minimaturat, maturat, këto nuk janë të ndaluara dhe por kryesisht të gjitha nga pak e preferojnë kostumin. Zoti Leka, le të bëjmë një krahasim me punën tuaj dhe aktivitetin e kompanisë tuaj në lidhje me shitjen e produkteve apo edhe nxjerrjen e tyre me qira, pasi ju keni edhe një mënyrë funksionimi të tillë. Si ka qenë përpara kohës së pandemisë dhe a e keni ndjerë ju pandeminë? Të them të drejtën, përpara pandemisë, duke qenë se ky është sezoni sezoni më i mirë për ne për sa i përket nëse do të ishim në një normalitet, por tani nëse do ta përkthej në përqindje ka 40% më pak
Jemi duke ndjekur edhe këto pamje pra që janë pamje të gjithë kompanisë tuaj, veshjeve më të preferuara që janë kryesisht meshkuj, pra cilat janë tipologjia e atyre veshjeve që janë më të kërkuara, janë xhaketat klasike? Po, në përditshmëri kryesisht më të kërkuarat janë xhaketat dhe pantallonat, sepse njerëzit janë më të lirshëm punë dhe për sa i përket kohës tani njerëzit kërkojnë kostume qoftë edhe për evente më të veçanta, duke qenë se por tani nuk jemi në një moment që në pritje. Do doja t'ju pyesja se si keni funksionuar gjatë kohës së pandemisë. Shumica e dyqaneve, por edhe e brendeve të njohura në Shqipëri kanë aplikuar edhe metodën online. Keni bërë shitje apo... Okej, më fal. Të them të drejtën, duke qenë se kostumi është diçka që normalisht duhet ta provosh edhe është pak e vështirë, por ne funksionon online për sa i përket vetëm për sa i përket kollarëve ose gjërave që janë që s'ka nevojë që t'i jesh fizikisht. Pra nuk është në interesin tuaj që të funksionon në mënyrë të tillë? Në interesin tonë në një të ardhmen pse jo. Do doja të pyesja pak edhe në lidhje me pjesën monetare. Sa shpenzojnë meshkujt shqiptar për të kujdesur për lukun e tyre të jashtëm? Të them të drejtën, meshkujt shqiptar shpenzojnë, kam përshtypjen që shpenzojnë jashtëzakonisht shumë qoftë në jetën e përditshme dhe akoma më shumë në një eventet më të veçanta siç janë festat apo Mendoni se edukata e veshjes është krahasuar me vendet europiane, por edhe vendet të tjera të botës e kemi aplikuar, le themi, apo e kemi huazuar nga vendet ballkanike? Të them të drejtën, shqiptarët e vlerësojnë jashtëzakonisht shumë pjesën e të veshjit, qoftë edhe në veshje sportive dhe akoma më shumë për sa i përket kostumin që është diçka më specifik për sa i përket. Ndërsa mendoj që vendet e tjera e kanë në plan të dytë veshjen. Zoti Leka, duke qenë se kemi qenë një periudhë pandemie, ndërkohë kemi edhe një vendim nga ana e qeverisë deri në datën 23 qershor, jemi në situatë emergjence natyrore. Si keni funksionuar me pjesën e furnizimit? Duke pasur parasysh që në situatën që ndodhemi, pjesa më e madhe e shitjeve kanë rënë ndjeshëm, por ne vazhdojmë të furnizohemi normalisht, duke pritur pse lajmet të mira që shumë shpejt do të rikthehemi, madje një normaliteti jo si më përpara, por duke respektuar protokollet që ka vendosur Ministria. Ndërkohë, jemi duke parë edhe pamjet e krevatëve, apo edhe stilimet dhe format të ndryshme që ju i keni dhënë qoftë edhe xhaketave apo këmishave. Ku jeni referuar, cili është stili që ju i keni përdorur? Atëherë, për sa i përket brandit, ne jemi 100% brand shqiptar por kryesisht ideja ime ka qenë që çdo njeri të ketë mundësinë që të marrë një kostum pa dallim moshe. Domethënë të ketë mundësinë qoftë edhe duke domethënë me çmim minimal që ta përballojë. E qartë, këto detaje që ne shohim, qoftë edhe krevatat apo edhe objektet e vogla që vendosen për zbukurim tek xhaketat e meshkujve, kryesisht kush e ka le të themi kush e ka aplikuar këtë ide dhe sa persona punojnë në administratën tuaj për të krijuar një brand të tillë, që tashmë kanë një zë në vendin tonë? Të them të drejtën, aksesorët për mendimin tim janë pjesa më rëndësishme dhe janë pjesa më kumtim plot për sa i përket kostumit. Ato japin bukurinë dhe elegancën duke qenë. Por dallimi është sepse ta thash domethënë që krevatet edhe çdo gjë që janë aty për mendimin tim kanë luajnë rolin kryesor, sepse kostumet janë të ndara, pjesa më e madhe pëlqejnë, nëse do të referohemi te ceremonitë, pëlqejnë ngjyrat që janë baza, që është e zeza dhe bluja. Zoti Leka, cilat janë aksesorët që përdorni kryesisht në këto kostume? Aksesorët e përgjithshëm për sa i përket janë të ndara në kategori, për sa i përket moshave janë papioni që është më i preferuar dhe pastaj nëse do të referohemi ceremonive të veçanta janë krevatet ose krevatet të personalizuara që janë pak edhe më serioze dhe një gjyshe. Këto aksesori sugjeroni ju?
në ngjarje të Të them ndryshme? të drejtën, unë pjesën më të madhe të kohës, unë preferoj që të jem gjatë gjithë kohës në dyqan, që ta prej klienti nga afër se ai çfarë thellë kërkon dhe sugjerimet e mia. Unë jam sugjeroj çdo klienti që më vjen dhe ato më mirë kuptojnë dhe i përdorin. Cili është materiali që përdor më shumë ti, Reiman, në përdorimin edhe krijimin e këtyre kostumeve? Të them të drejtën, materialet janë nga më të ndryshme, duke u referuar nga çmimet që janë minimale tek pastaj diçka, domethënë fillojnë që të relativisht janë të pranueshme. Domethënë nga një maturant mund ta përballojë shumë mirë, mund të blejë një kostum ose mund ta aplikojë siç kemi ne, domethënë kemi opsionin për me qera. Ju përmendet pak parë edhe pjesën e personalizimeve, aksesorët personalizues, ndërkohë që është një kulturë e huazuar nga Amerikët. Sa aplikohet kjo në administratën tuaj? Pra, fokusoheni tek këto preferenca? Atëherë të them të drejtën, pjesa më e madhe e produkteve që ne kemi në dyqan janë të gatshme, por ne kemi edhe opsion që një klient ka diçka në mendje, patjetër ja personalizojmë dhe ja realizojmë sipas dëshirës. E qartë, do doja të dija pak edhe cili është primar në veshjet e meshkujve, të cilët kërkojnë edhe këto kombinime, le të themi, stili apo moda? Them të drejtën, pjesa më e madhe në Shqipëri janë tek stili dhe kryesisht janë tek ngjyrat bazë. Ngjyrat, kostumet me ngjyra është trend shumë i mirë, por janë një pjesë shumë e vogël që e praktikojnë. Dhe kryesisht thash edhe më parë, është bluja dhe zeza është unike dhe. Do doja të flisnim pak edhe për preferencat e këpucëve. Cilat janë ato ngjyrat më të preferuara nga meshkujt shqiptar, më të kërkuara? Atëherë nëse referohemi te kostumet që janë pak më sportiv, kryesisht këpucët e preferohen pak më sportive dhe pak më sportive, pak më elegante, më të lehta, pastaj për sa i përket pjesës kostumet të ceremonisë, pastaj janë më të personalizuara, janë pak më të ngarkuara Cila është pjesa që ju keni shitur më shumë, ose më saktë keni bërë më shumë kontrata, apo keni dhënë akoma më shumë, do me thonë, veshje gjatë kohës maturave, apo është edhe periudha e verës e gushtit që zhvillon edhe ceremonitë martesore? Të them të drejtën, nëse do të ishim në normalitet, kjo periudha nga qershori gjë në fund të shtatorit është një periudhë që është relativisht e ngarkuar, por korriku dhe gushti është jashtëzakonisht muaj që njerëzit, pothuajse gjithë eventet, gjithë njerëzit mbidhen në këto muaj të veçantë. Zoti Leka, duke qenë se ju jeni një markë tashmë e certifikuar, keni sjell brandin tuaj që duket edhe nga pamjet, do me thonë është diçka shumë kënaqshme edhe për syrin e njerëzit. Sa të vështirë keni patur ju që të afroni klientët tuaj, duke qenë se shqiptarët kanë një financë jo shumë të kënaqshme, le të themi mesatërisht, sa e vështirë ka qenë kjo? Ka qenë klientët tuaj të friksuar sa i përket çmimeve? Si që theksova më përpara, unë jam munduar që çdo njeri që pëlqen diçka të Reiman të vishet thjesht, bukur dhe një kosto që të jetë e përballueshme. Relativisht unë punën dhe unë jam bazuar gjithmonë, e kam bazuar punën tek klientët dhe çdo klient që vjen, unë domethënë e sugjeroj dhe fal kësaj unë kam arritur këtu kam. Domethënë, ju mallin tuaj e prodhoni? Atëherë, mallin, pjesën më të madhe të mallit, me partnerët tanë në Itali e prodhojmë, por pse jo, shpresojmë që shumë shpejt çdo gjë të prodhohet dhe të jetë made in Albania 100%. Kjo është pika e vetme në Shqipëri, pra vetëm në kryeqytet ekziston dyqani juaj? Të them të drejtën, ne kemi 2 vite që operojmë në tregun shqiptar dhe relativisht unë jam shumë i kënaqur për sa i përket punës dhe shpresojmë që në të ardhmen pse jo edhe nëpër ta bëj brand edhe jashtë vendit. Keni menduar për një plan tjetër tipi Reiman, mbase mund të ketë sukses, mendoni që mund të kishte një mundësi të tillë? Për momentin jam i fokusuar tek për sa i përket brand, për sa i përket veshjet e meshkujve dhe në të ardhmen do të shikojmë se si mund të shkojë. Pra mund të jetë realizueshme?
Nuk e di, nuk mund të flasë në këtë moment, po besoj që nuk e di. Besoj që në të ardhmen do të shikojmë si. Mendoni se do e ndjeni periudhën e pandemisë, rënjen e nivelit ekonomik në Shqipëri pas kësaj kohe, pra pas datës 23 qershor, duke qenë se do të lejohen edhe dasmat me një protokoll të caktuar? Them të drejtën, duke pasur parasysh që shqiptarët janë atyre që festojnë në përgjithësi, unë jam shumë optimist që gjithçka do të shkojë mirë dhe do të jetë, jo si që ka qenë, por diçka pak më. Cilat janë trendet më të reja që pritet të futen në dyqanin në Reiman? Atëherë besoj që brenda javës që vjen ne do të nxjerrim koleksionin më të ri për sa i përket verës dhe 2021 që do të jetë jashtëzakonisht i bukur. Do doja të dija pak edhe për kombinimin e xhaketave, kostumeve me krevatat dhe këpucët. Si bëhet ky kombinim? I sugjeroni ju apo është gjithmonë në dorën e klientit për të vendosur se çfarë do të marrë nga dyqani juaj? Do them të drejtën, pjesën më të madhe, unë klientelën time e kam, do më thënë, klientela ime referohet çaj i ofroj unë. Dhe gjaketat, në përgjithësi, gjaketat dhe këmishat nuk përdorin kollare, por pjesën më të madhe klientave i kam pjesën të madhe, dhe më thënë, sugjerim ja u bëjon. Ju tha që në mes datës 21-23 mund dalë edhe koleksioni i ri. Çfarë ngjyre jeni fokusuar më shumë? Pak detaje nga ky koleksion i ri, të lutem. Duke menduar që baza, si që theksova, është e zeza dhe bluja, mua më pëlqen që të përdor edhe ngjyrat dhe pjesa më e madhe kanë kuptuar që ngjyrat është diçka shumë e bukur, por normalisht duan edhe pak guxim. Të ndalemi pak edhe tek pjesa e marketingut, duke qenë se po flisni për një koleksion të ri që mbase shumica e meshkujve, të cilët ndjekin këtë trend të veshur apo besojnë tek marka juaj, ku mund ta gjejnë? Atëherë ne ndodhemi tek pranë sheshit Wilson, është rruga Abdyl Frashi. Pra në dyqanet e Reiman? Në dyqanet e Reiman, po. Sigurisht që koleksionet do të publikohen më parë në faqen tuaj zyrtare? Patjetër, koleksioni do të publikohet në rrjetet sociale në Instagram që është Reiman Tirana. Aty do të publikohet gjithë koleksioni dhe besoj që shumë shpejt do të dalë. Fillimisht, do doja të dija për ardhjen e një brendi të ri, duke qenë se Reiman tashmë është ndërruar edhe një ndër brendet më të preferuara të meshkujve shqiptar. Çfarë mendon se i ka bërë meshkujt shqiptar të tërhiqen tek dyqani juaj? Për sa i përket me thjeshtësia më shumë. Thjeshtësia dhe në përgjithësi meshkuj shqiptar nuk pëlqen gjëra të ngarkuara. Qoftë edhe meshkuj që kanë një ceremoni të veçantë, ato kryesisht preferojnë të thjeshtën. Zoti Leka, jemi duke parë edhe ambientet e dyqanit, konkretisht edhe xhaketat. Do doja të dija pse ngjyra e zezë? Po, e theksuat edhe më parë, madje edhe në koleksionin e ri. Ngjyra e zezë për mendimin tim është ngjyra që është më e kombinueshme. E kombinohet shumë lehtë dhe nuk të merr shumë kohë për ta detajuar. Është edhe më e thjeshtë, është më e thjeshtë për të kombinuar, është më mashkullore dhe është pothuajse gjithë njerëzve ajo ngjyrë ju shkon. Do doja të dija pak edhe për vendosje. Pra, çfarë vendosin meshkujt shqiptar, vinë të shoqëruar apo preferojnë që të zgjedhin dhe t'ju besojnë ju? Atëherë pjesa më e madhe vinë të shoqëruara nga bashkëshortet, por kryesisht marrin sugjerimet e mia. Do doja të komentoja pak edhe ngjyrat e krevatëve. Konkretisht, ky lloj stili, pra, me çfarë mund ta kombinojmë? Atëherë, krevatet që janë pak të ngarkuara dhe janë të dizenjuara me viza me kështu, preferohen gjaketa një ngjyrshe. Pastaj nëse do të referohemi tek gjaketat që janë më kuadrate, krevatet normalisht do të jetë e zezë ose nuk do të jetë e ngarkuar. Do të jetë e thjeshtë. Zoti Leka, do duhet të pyesja pak edhe për mënyrën e të veshurit të meshkujve gjatë dastmave, ceremonitë martesore tashmë janë shndërruar edhe në një ceremoni në fakt që duan të ndihen sa më lirshëm, sa më komfort me veten e tyre. Pra, janë edhe këto lloj xhaketash të cilat janë farforme sportive, le të themi. Janë këto të preferuara dhe me çfarë mund t'i kombinojmë? Të them të drejtën, pjesa më e madhe e të rinjve preferojnë gjën, preferojnë gjaketa të thjeshta, mund t'i veshin edhe me gjinse pak më serioze, por duan që t'jenë sa më lirshëm, por kryesisht duken edhe bukur. Zoti Leka, për ta përmbyllur, ju sugjeroni një kostum me krevat apo me papion?
Cila është më preferuar, duke qenë se pam edhe një larmishmëri papionësh dhe krevatësh? Për sa i përket aksesorëve, këto janë në varësi të njerëzve, por unë kryesisht preferoj krevatën. Zoti Leka, unë të falenderoj që ishe në studion Ora News. Zonja dhe zotrin, kaq që edhe për këtë intervistë. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.